Për ju dhe asë për njeri, se si kaluan 2 vite, dhe se si pas 2 vitesh, hetime nga prokuroria, krimeve të rënda për akuza, edhe më të rënda se sa vetë emri i prokuroris, karroca e prishur e dyshimeve mbi mua, ndalojnë stacionin e parë. 2 vjetë hetime brenda prokuroris, 2 vjetë gënjeshtra brenda dhe jashtë prokuroris. Dhe unë për 2 vjetë me radhë, heshta për balë gjitha akuzave, heshta për balë gjitha gënjeshtrave, për të respektuar drejtsinë, jo se nuk ditë flasë, e për të mos e quar kur gjyqin para drejtsisë, tek gjyqi i tavolinave apo gjyqi i medjave. Sepse unë kam besuar që ditë me parë që nuk duhet ishte një gjyq popullor, por një gjyq shëmbullor i drejtësisë. E bëja këtë duke ditur dhe sakrificën shumë të madhe, të kujdo që do bënte të mbesonte të qëtë dhe për një minutë vetme, dhe duhet sakrifikon të pa diskutim për bari lumit shumë të madhe, të akuzave dhe gënjeshtrave që bini mbi kurizin tim. E të dhe isë këtu, e po të ashtosh këtu, sa gazetarë kanë shfrenuar fantazinë e tyre për mua, me shpifje dhe akuza. E sa në analistë kanë nëzirë konkluzionet gënjeshtër të për mua, heshtje ime sigurisht bëjt gjdo ditë dhe më rëndë. Po unë heshta i bindur, dhe bëja vetëm në respekt të drejtësisë. Unë e kisha shumë kollajt mbaja mandatin e deputetit. E lash mandatin e deputetit vullnetarisht. E kisha kollajt mbaja mandatin e deputetit, të rria në parlament gjatë gjithë kohës. Edhe pse e to isha të rria në parlament, dhe shfrytëzoja politikën për balë akuzave që mu bënë. Fundja, si që kam bërë gjithë ata tjere para meje, pa asnjë përjashtim. E theksoj pa asnjë përjashtim gjithë ata para meje. Kanë ndërë një në parlament ndonë se janë akuzuar për vjedhje e për vrasje, kanë mbajtur imunitetin e deputetit. E nuk janë përballu me drejtësinë, po janë fshehur drejtësisë. Unë nuk e bëra. Unë bëra të kundërtën. Lash mandatin e deputetit. Ndërpera çdo aktivitet politik. I bindur se çdo drejtësi në shqetullon e politikës, vetëm drejtësi për mua nuk do ishte. Dhe unë bashdoj e mbesot, besoj. Se është më një rreziku nga pa drejtësia, se sa drejtësia që të bën politika. Kurave e servilave dhe shushunjave, vetëm shtohet dhe gjithë bashkë në kuriz popullit. Unë përballa si qytetari i thjeshtë, me të gjithë. Drejtësinë dhe politikën. Edhe me ata ca, që heshtin a thua se unë s'kisha jetu e kur, dhe ma ta cak tjerë, që nuk mundan nga fyti që nga dita ime e parë në politikë. Dhe mirë kam bërë. Unë besoj që burat dalohen nga cilësia armiqve që kanë,